programet për dhënë rezultate duke manipuluar të dhënat. Në informatik, të dhënat janë gjdo informacion që mund të lëvizet, përqesohet apo ruat nga një kompjuter. Një cop e dhënë e ruajtur në memorin e kompjuterit quet një vlerë. Por në C++, aksesimi direkt i kësaj vlerë në memorje nuk lejohet. Daj, ne mund të aksesoj memorje në mënyrë indirekte në përmjet një objekti, i cili është thjesht një hapsire memorjes që ka një vlerë. Një objekt i emërtuar quhet një ndryshore dhe emërtimi i saj quhet një identifikues. Për të krijuar një ndryshore në C++ përdorim një deklaratë të veçantë që quhet përcaktimi i ndryshores. Kur kompiluesi sheh këtë deklarat, i thot vetes që jemi duke përcaktuar një ndryshore të quajtur mosha, që është e llojit int. Nga ajo pikë tutje, sa herë që kompiluesi haset me identifikuesin e quajtur mosha, do e di që po i referohemi kësaj ndryshoreje. Kur programi ekzekutohet, ndryshorja do instancohet, që është thjesht një fjalë madhe që do thotë se do krijohet një objekt dhe do i përcaktohet një adresë në memorie. Një objekt i instancuar quhet thjesht një instancë. Për shembull, ndryshorja mosha mund të instancohet në vendndodhjen 42 në memorie. Tani, sa hera ta shoj programin ndryshoren, do aksesoj direkt vlerën e adresës 42. Fjala int në përcaktimin ton të ndryshores të regon lojnë të dhënës që kjo e fundi do mbaj. Int që ndron shkurt për integer, që të thot numër i plot, pra ndryshoria mosha do mund të mbaj numërat të plot. Nëse kryoni dy ndryshore njëra pas tjetrës që janë të të njëzit loj, atër mund të shkurtoni përcaktimin në një resht duke i ndar emrat e ndryshoreve me presje. Por, bëni kujdes pasi lojit të dhënës duhet deklaruar vetëm një herë. Pasin nëse do e vendosnim dhe para emrë të ndryshores të dytë, do në nëzirë të gabim. Gjise si, kjo mënyrë për saktimi më shumë do i hapi të lashe se sa ty letësoj punën, da i përpichurin i tashmang një sa më shumë. Pas për saktimit të një ndryshoreje, ju mund të jep një vlerë asaj me antë shenjës e barazimit. Ky proces që e thjesht caktim vlere dhe shenjë e barazimit është operator caktimi. Por një nga anët negative të kësaj mënyre është se duan të paktën dy deklarata për ta bërë, një ku përcaktohet dëshoria dhe një ku i caktohet vlera. Këto të dyja mund t'i kombinojmë në një të vetme. Pra, përcaktojmë ndryshore dhe i japim një vlerë fillestare. Ky proces quhet inicializim dhe është një nga mënyrat më të famshme të krijimit të ndryshoreve. Një tjetër mënyrë është ai që quhet inicializim i drejtpërdrejtë ku në kratë e emrit të ndryshores, hapim klapa të rëthore dhe vendosim vlerën brënda. Por kjo mënyrë nuk funksionon për gjithdo lojtë të dhëne. Daj versioni 11C++ shtoj sintaksën e inicializimit me klapa gjapërruese, që mund të bëhet në form të drejt për drejt ose ma anë të operatorit të barazimit. Edhe pse nuk është mënyr shumë e mirë, si që tham pak më parë, është gjithashtu e mundur të inicializoni disa ndryshore në të njëtin reshtë. Vetëm mos u ngatroni me operatorin e barazimit, pasi në këtë mënyrë kemi inicializuar vetëm ndryshoren e dytë dhe jo të dyja bashkë. Dëgjohemi te radhës.